Po voi bastet. Nuk kam luajtur kurr bigjos. Kam hyrë nëpër kazinove në Amerikë me shokët e mi, më kanë thënë, ore na $200, ore nuk duam, valla, s'më pëlqen. E kam parë kazinon dhe s'luaj bigjos. Nuk luaj kurr bigjos, nuk pi kurr duan, nuk pi. Kurr alkol, por kjo nuk do të thotë që qeveria, alkoholin, mos nëse nuk duhet ta fusi, se merr të ardhurat. Ju keni qenë dakord për mbylljen e bastet. Po dëmton shëndetin. Pse e lejon të hy? Fidel, se merr të ardhurat. Nuk po diskutojmë. Po edhe bigjozi, personale, pra, që është një vesë i keq, dhe nuk i them që të luaj njerëzve. Dakord, nuk po diskutojmë këtë. E ka që bota, ka. Ti merr shkon në parlament, tu je Edi Ramës, duhet të bëlans me ty, vazhdo me të. Unë jam po flas si teknik. Që ti marri sporti dhe këta kampiona.